Pra Daniel, un special gazmen da dilin nga tetova, që gjë rastin me klaqin e zemrës. Ta përshëndes shokun tim nga Gostivari, jetë mirë. Gostivari Alin, i të shroj, i smërim dhe artim sa më të konqëm, po gjithashtu jetë mirë, djetë, pse gazi e mora mikrofonin me të knu, se si që ke ti një gëzim, doa të ndaj bashk, dhe dihet ajo është e lindja e vajzës tënde, linda e vogël, e cila hiq ma pak se 4 ditë, ka dalë në këtë botë. Personalisht, do i dëshirojmë një jetë të gjatë dhe të lumtur, edhe inshallah, dhashtë Zoti i madhi Zot, që linda jote tjetë fëmija ma i bukur, edhe ma e lumtura e kësaj bote, edhe inshallah rritet me babë e me nënë e ta keni me jetë të gjatë. Jetë mirë, Gostivari Alia, përshëndes gazi shumë, ta uroj lindjen e vajzës, pra dhe njëherë, lindës vogël, i dëshërim jetë gjatë dhe të lutur, ta rujtë Zoti. O jetë mirë, sa i bukur jetë, ka beku i madhin Zotë, zemra jote, se kjo linda që t'jo linda jala kur t'a kova linda na ma na ma na ma na o ti beme vullet o ti beme vullet që ma shumë se ka tërtit o jetir jala mje popat jala mje popat e mëra mikrofoni në gazi o du me t'kluja vash o du me t'kluja vash e të kronë o gazi o halitën dhe vogël o qishakën zanët o qishakën madhe ma kalan jetë mirë gosti vajnija o dhja madhet o dhja madhet o me maknullin dhe me vogël o gazi o që shëke vëtete, në jake zanate, në jake zanate. O jala gosti varin jetë mirë, me ta kalë flamak, o me ta shrumue, o me ta shrumue, o isha la i madhi zotë o lindëllë, o jala o tarune, jala o tarune. O u koni shokë të më në më. O ju kosti valje, o ju kosti valje. Yeah, but I'm sure we need it.
Shumë, pra dhe dhe e pashme.